Shikues nderuar, mirë se erdhët në emisionin Jeta në Kosovë. Kosova nuk u pranua në UNESCO vetëm për 3 vota. E në anën tjetër, raporti Progresit për Kosovën u publikua. Në këtë raport, fjala korrupsion përmendet 66 herë në raportin prej 69 faqesh. Në anën tjetër, gjykata kushtetuese ka pezulluar marrëveshjen për asociacionin e arritur në Bruxelles. Këto janë temat e javës, por ne do të flasim për raportin e Progresit. Problemet kryesore në këtë raport janë që Kosova është ende në fazën fillestare në luftë kundër korrupsionit, sundimit të ligjit, luftë kundër krimit të organizuar e reformat ekonomike. E pozitive sipas raportit mbetet dialogu Kosovë-Serbi i përkrahur e organizuar nga vetë Bashkimi Evropian. Se si po lexohet e interpretohet ky raport në Bruxelles e Prishtinë, kemi pyetur përfaqësues të BE-s, Qeverisë e shoqërisë civile. Fillimisht kemi intervistuar raportuesen për Kosovën e Parlamentit Evropian Ulrike Lunacek, një herët nënkryetare e Parlamentit Evropian. Lunacek thot për jeta në Kosovë se ka progres në disa tema, por kjo nuk është e mjaftueshme. Sipas saj, ligjet janë të mira, por nuk ka zbatueshmëri të tyre. Well, I would say that there is some progress in Kosovo on several issues, but progress is not enough. And What does it mean it's not well, enough? it means that in many areas there are good laws, but the implementation is not good enough. There are, for example, when it comes to what also from the side of the government has been achieved, when it comes to improving the social and economic situation of people, the health system, the educational system, it's not good enough, yeah, from what we also want for Kosovo citizens. So their improvement has to be, but also on the fight against corruption and organized crime, for example. Corruption still is main topic in the report. If we search the word corruption, you can find the 66 times in 69 pages. How is that possible? Well, because corruption is an issue in Kosovo. But I think if you searched it in other progress reports for the other countries in the region, you would also find the word quite often. And corruption is not unique in Kosovo. We even have it in EU member states, even in my own. So it's just to say that there is a wider perspective. But it is true that Kosovo and the Kosovo government haven't been doing enough, especially in the fight against high-level corruption and also the justice system. We always find people that they are indicted, but then no conviction takes place. Yeah? So there needs to be more effort in order to do away with corruption, because when corruption is fought at high level, then it's also general people find it possible to say no if they're asked to bribe somebody. Yeah? So they have to have the good example, and that's not there yet. Another big news in Kosovo is that Pristina Constitutional Court just suspends implementation of the last agreement between Kosovo and Serbia in Brussels. How do you see that? Well, there's two sides of it. One is that the dialogue is there to improve the relationship between Kosovo and Serbia. But the other thing is how each of the dialogue agreements are implemented in both countries. There still a lot is lacking. And yes, it's sure that the decision of the Kosovo Constitutional Court yesterday was to say we stop the process of preparing the statute and so on for now, and the vote discussing in the parliament, deciding that we postpone implementation until mid-January. I find that a regular procedure in any country, yeah, that if you are not sure about something, you go to the Constitutional Court. So let's see what the Constitutional Court decides, but it should not prevent other things from being implemented. Serbia still has to implement a lot. Kosovo also, there are other things like the cadastre. I think that is where the effort now should be at. Kosovo just have signed a stabilization association agreement with EU. What does it mean for people, normal people in Kosovo? Well, this is really a very good sign. It's the first time that the Republic of Kosovo has contractual relationships with the European Union. That hasn't existed before. And it is the first step in the process, in the accession process. Yeah? So this is the very good news. And of course, the stabilization and association agreement means many things also for people. More participation in exchange of citizens, more participation in educational programs, in research programs. So this is really something where citizens can profit from. It also means more possibilities of exporting goods that Kosovo is producing. For example, wine. Yeah, Kosovo wine, I have to say myself, has improved a lot over the last years. So that is also something. So products of Kosovo have easier access to the EU and more exchange of citizens, and that is essential for better relations. Does it step forward for visa liberalization?
Yes, there also is one for visa liberalization. The Commission is preparing the report to present it in December. There's still about Kosovo has already fulfilled the major part of requirements. There's still some, like around 10 or so, missing, and there is progress on that. And I do hope that Kosovo government will implement all of these requirements, and then I do hope and I can see that the Commission will say yes and will propose to member states to give green light to visa liberalization next year. But I'm also saying that the Commission, yes, if Kosovo does everything, will give the green light, but then it's the ministers of the interior who also have to say yes, and that with the high number of refugees that we have coming into our countries now, which doesn't have anything to do with Kosovo, yeah, luckily there are hardly any Kosovo asylum seekers anymore, that will still require some effort to get ministers of the interior to say yes for that. And for that, it's extremely important that also members of the Kosovo government, of the Kosovo parliament, go to meet with them, and also the Kosovo diplomacy really talks also to those ministers of the interior and to parliaments in different countries how important it is that Kosovo citizens finally will be able to travel freely. Do you think that Kosovo side, Kosovo institutions are doing that now? Well, I think you can always do more, yeah? But now it's really to implement in these requirements from the Commission, and then it will be in the process to really get to the ministers of the interior and the parliaments in the different countries to convince them how important it is for people to feel that possibility to travel freely. Because, I mean, we all lived in countries where the Iron Curtain was. I lived very close to that, and I never could go there, yeah? So some of us still have this idea of what it meant that you could not travel. So I think using these arguments will help also ministers of the interior to give the green light for Kosovo citizens to travel freely. Ndërsa Dren doli nga grupi për studime juridike dhe politike vlerëson se i vetmi sukses nga ky raport i Progresit është dialogu Kosovë-Serbi, edhe ky i përkrahon nga vetë BE-ja. Çush e vlerësoni ju raportin e këtij viti? Po ndalëm tek 3 çështjet kryesore që ky raport i Progresit i mban në vetë dhe që ndoshta besoj që duhet sqaruar tutje. E para ka të bëjë me vetmin lajm pozitiv që ky raport i Progresit jep për Kosovën, dhe ai domosdoshmë lidhet me dialogun Kosovë-Serbi. Pra nëse qeveria e Kosovës dëshiron të gjejë progresin e saj në ndonjërin nga fushat që përfshin dhe përfol ky raport, ajo ka të bëjë vetëm me implementimin e marrëveshjeve me Serbinë dhe përkushtimin e saj dhe aktivitetin e saj të pareshtur në dialogun Kosovë-Serbi. Po thuani që kjo është elementi kryesor pozitiv i vetëm? Absolutisht po. Për gjithë ata që lexojnë këtë raport Progresi, kjo është arritura vetëm e Kosovës gjatë këtij viti, dhe kjo të njëjtën kohë është për të ardhur keq, se gjithë energjia e qeverisë Kosovës është fokusuar në një çështje e cila në kuptim të përmirësimit jetës së Kosovës për brenda saj dhe jetës së qytetarëve për brenda Kosovës është shumë pak e rëndësishme. Pra, ky do duhet të ishte edhe një moment refleksioni për qeverinë e Kosovës se si dëshiron ta shohë Kosovën në Bashkimin Evropian, duke u bazuar vetëm në një të arritur dhe e cila fatkeqësisht lidhet vetëm me përkushtimin e saj ndaj dialogut Kosovë-Serbisë. Nëse ky është i vetmi diskurs pozitiv në raport të Progresit i ndihmuar nga vetë Bashkimi Evropian, cilat janë atëherë problemet kryesore në raport me cilat kjo shoqëni sot ballafaqohet? Në fakt, problemi më i madh që thuhet në raport ka të bëjë me funksionimin e demokracisë parlamentare në Kosovë. E nxitur kjo si nga bllokada e fundit e opozitës, por e nxitur në vazhdimsi gjatë gjithë këtij viti nga komunikimi ish drejt i qeverisë Kosovës me kuvendin dhe kontrollin e plot që qeveria e Kosovës dhe ministrat në veçanti kanë ndaj deputetëve. Kjo tregon dhe raporti tregon që Kosova në fakt nuk ka një demokraci parlamentare e cila është në gjendje që funksionin e saj kushtetues, pra kuvendi funksionin e tij kushtetues të kontrollit dhe mbikëqyrjes së punës së qeverisë nuk arrin as në minimumin e tij ta përmbush. Kjo është njëra nga pikat kryesore që ka të bëjë dhe reflekton edhe nivelin shumë të ulët të demokracisë që Kosova mban në vete, dhe së dyti, pengesë kryesore apo sfidë kryesore ka lidhet me korrupsionin dhe luftën e Kosovës ndaj korrupsionit,
sidomos aty. Kjo lufta e Kosovës ndaj korrupsionit, ndaj institucioneve, e mekanizmave, është bërë si një hajgare në Kosovë, janë kriju mekanizma të tërë për luftën kundër korrupsionit, ndërkohë që rezultatet janë shumë të pakta. E thash në fillim, 66 herë përmendet fjala korrupsion, në raport 69 faqe, dëgjysh. Absolutisht po. Gati çdo faqe. Është përshkrimi i raportit Progresit për Kosovën dhe progresin e Kosovës në luftën ndaj korrupsionit, në menaxhimin e institucioneve të drejtësisë, ka të bëjë vetëm me një fakt dhe referenca më e zakonshme është që Kosova ka vetëm themelet e saj për të nisur këtë luftë. Pra, sipas raportit Progresit, Kosova ende nuk ka filluar luftën e saj ndaj korrupsionit, ndaj fenomenit të krimit vitin 2015, zoti Doli, ndaj krimit të organizuar, ndaj shpërlarjes parave dhe ndaj fenomeneve tjera që lidhen domosdoshmë me aktivitetin politik në Kosovë. Për raporti Progresit, vetëm një progres Kosovës këtë dimension, duke thënë që Kosova ka bërë progres vetëm në vendosjen e institucioneve dhe vetëm në miratimin e akteve që rregullojnë punën e atyre institucioneve. Dhe Kosova ende gjendet në themelet e saj, në bazat e saj për të nisur, për të menduar në adresimin e korrupsionit si sfidë. Por me këto konstatime nuk pajtohet Ramadan Ilazi, zëvendës ministër i integrimit evropian. Sipas tij, suksesi kryesor është nënshkrimi i marrëveshjes së stabilizim asociimit me BE-n dhe dialogu. Zoti Ilazi, raporti Progresit për këtë vit në shumicën e temave kryesore thotë se jemi në fazën fillestare. Si është e mundshme që 15 vjet pas luftës jemi në fazën fillestare, luftë kundër korrupsionit, luftë kundër krimit të organizuar. Raporti për Kosovën këtë vit shënon 10 vjetorin e publikimit të këtyre raporteve të Progresit, por këtë vit publikohet me një metodologji të re, një metodologji e cila dhe ndryshon emrin, nuk kemi më raport Progresit, por raport të vendit apo country report. Në kuadër të këtij raporti kemi thashë një metodologji të re dhe në referim. Dhe mrena tekstit, Bashkimi Evropian tani përdor edhe fraza për të theksuar se ku gjendemi ne në kuadër të kritereve konkrete. A do të thotë kjo po e specifikon që na jemi në fazat fillestare në temat kryesore? Më lejeni të sqaroj. Termi jemi në fazën e hershme, është term që përdoret në përgjithësi për të përshkruar procesin tonë drejt antarësimit. Pra, ne edhe si shtet jemi në fazën tash fillestare të antarësimit drejt Bashkimit Evropian, pra jemi pas të hershme, në krahasim me vendet e tjera të rajonit. Edhe kjo do të thotë është një vlerësim që është në përputhje me këtë metodologjinë e re të Bashkimit Evropian, por o raport i cili identifikon sfidat me të cilat ballafaqohemi, është e vërtetë që sfida apo kritika? Edhe kritika në fakt, edhe është një raport i cili kësaj radhe për herë të parë mbase nuk ka vetëm kritika për qeverinë, por ka kritikuar në mënyrë drejt për drejt edhe rolin e opozitës në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Ju po e përmendni qeveria, po e përmend si detaj sepse po i konvenon. Po në anën tjetër, në raportin 69 faqesh, zoti Ilazi përmendet korrupsioni 66 herë. Çka vlerësoni ju pozitiv në këtë raport e çka negativ? Unë vlerësoj që pozitivisht raporti fillon me nënshkrimin e mesazh, nuk mundna me theksu mjaftueshëm sa rëndësishme është ky hap për Kosovën, vetë nënshkrimi dhe ratifikimi i mesazh është si thua njohje e progresit të Kosovës, na vendos në nivel krejt tjetër të marrëdhënieve me Bashkimin Evropian, kështu që fillimi i raportit të Kosovës nga Komisioni Evropiane me këtë njohje është e rëndësishme. Pozitive vlerësohet pashtu zgjedhja në mënyrë transparente e avokatit të popullit, pozitive vlerësohet miratimi i ligjeve, 4 ligjeve të pakos të gjyqësorit, vlerësohet pozitive miratimi i ligjeve për të drejtat e njerëzit, por ka sfida serioze, është e vërtetë me çfarë ballafaqohemi, po punojmë për të adresuar ato sfida. Korrupsioni është një sfidë serioze që na ka përcjellur për shumë vite dhe do të vazhdojë të na përcjellë fatkeqësisht, por çelësi në një luftë efektive ndaj korrupsionit është tek gjyqësori. Edhe në këtë aspekt me të vërtetë unë shpresoj që edhe gjyqësori do të kryejë rolin e vet. So i ka marrë seriozisht qeveria këto kritika dhe çfarë qeveria, ministria, sepse është barë e procesit të integrimit, do t'i merr përsipër realizimin e këtyre kritikave që të mos përsëritet me ditë tjetër. Pajtohem plotësisht, është përgjegjësia e ministrisë tonë të zbërthejmë këtë raport për institucionet e Kosovës, të identifikojmë ngecit kryesore ku kemi dhe të përgatisim këtë planin e veprimit. Por ju takon institucioneve në mënyrë të pavarur atyre që të buxhetojnë pastaj veprimet që duhet të ndërmarrin për të adresuar sfidat dhe të zbatojnë këto rekomandime. Pra edhe unë pajtohem plotësisht që kemi disa institucione të cilat me të vërtetë kanë ngecur në adresimin e rekomandimeve që dalin nga raporti Progresit dhe këtu duhet të bëjmë shumë presion si qeveria, si mekanizëm, por
këtu duhet ketë edhe një lloj niveli më të lartë të përgjegjësisë të vetë institucioneve karshi këtij procesi, sepse është agent e interesit tonë kombëtar. Ndërsa Besa Shahini, njohëse e çështjeve të BE-s, thotë se raporti Progresit është më ndryshe këtë vetë dhe Brukseli në një farë mënyre është duke e matër se ku janë shtetet në relacion me parafrimin e BE-s. Çysh e vlerësoni raportin e këtij viti? Raporti Progresit është pak më ndryshe si vjet. BE-ja është të përdorë një metodologji tjetër, ku është mundu me qenë më e qartë në mënyrën që vlerëson dhe fjallorin që përdor për vlerësimin e të arritunave të secilit shtet Ballkanit Perëndimor. Edhe në farë mënyrë është të matë se ku janë shtetet në relacion me parafrimin me BE-n, që një ditë me qenë ose shtete kandidate për BE ose me u antarësu në BE. Problemi me Kosovën është që edhe pse kemi domethënë këtë qartësi se ku jemi, Kosova nuk ka perspektivë evropiane, nuk mund të apliku për antarësim. Kështu që nuk pesho se çysh mundet kjo me hi në funksion të shtytjes së reformave, nëse edhe qeveria, shoqëria civile, ja ka nisur me bë gjithmonë edhe më të vëdijshme që pa të njoft 5 vendet anëtare të BE-s që nuk të ka njoft deri tash, është e pamundur me apliku për antarësim, që është e pamundur me bëj domethënë hapin tjetër për një në rrugën drejt BE-s. Por fakti që është më i qartë raporti i ka qartësuar disa gjëra, për shembull në fushën ekonomisë. Statistika janë shumë më të mira si vjet se sa në vitin e kaluar, edhe kam përshtypjen që kanë më përmirësuar vazhdimisht, se komisioni ka ndonjë një hapësim të veçantë për statistikat, jo vetëm në Kosovë, por edhe në vendet e tjera. Edhe statistikat ekonomike janë tragjike. Tragjike? Në çfarë kuptimi? Nuk ka rritje të punësimit, përkundrazi ka rritje të papunësisë, nuk ka pas rritje të madhe ekonomike, është domethënë 0.9%, mirë po ka ramje të madhe të investimeve për jashtë. Pra gjithë indikatorët që tregojnë që mundet me pas një farë shpresje për një farë zhvillimi ekonomik në vitin 2014 edhe deri domethënë shtator të vitit 2015 kanë qenë shumë të këqija, që edhe e shpjegojnë një farë mënyre edhe fluksin e madh njerëzve që ka dalë për Kosovës gjatë këtij viti ku kanë migruar në vendet e BE-s për çështje pune, nga që këtu nuk ka domethënë punësim. Veç të përmendi njerëz që janë të moshës 20 deri në 64 vjet, që janë domethënë moshës punës, vetëm 30% kanë një vend të punës. Nëse kishim me ndonë në gjërat pozitive dhe ato negative që i përmend raportit, cilat janë sipas jush? Pozitive, në këtë radhë që ka qenë qartë pozitive, është marrëveshja me Serbinë, që Kosova e ka konkluduar. Marrëveshja e përkrahur nga e facilituar, e ndihmuar nga vetë Bashkimi Evropian. Absolutisht. Do të thonë, ata nuk janë palë neutrale këtu, janë palë që kanë interes që kjo me ecë përpara, kanë interes që kjo me qenë suksesshme, edhe sukses ata po e definojnë vetë konkludimin e marrëveshjes. Jo, domosdoshmërisht nuk peshojnë në detaje implementimin e saj dhe problemet që janë në implementim. Kështu që vetë konkludimi po shihet si pozitive, që për mua është dhe një shaj tjetër problematike, ku marrëdhënia e Kosovës me BE-n në këtë rast është komplet e mveshur me këtë idenë se çka mundet Kosova me bënë relacion me Serbinë, e jo se si mundet Kosova mu reformu për veten në mënyrë që me qenë një shtet më i mirë, më i zhvilluar, që me qenë i dedikatshëm për antarësimin e BE. Negative? Negative janë plot, ekonominë e përmenda, që është për mu problemi kryesor, se nëse nuk bojmë diçka për zhvillim ekonomik, ka me qenë shumë e vështirë për me mujt me ecë përpara në çfarëdo fushë tjetër. Ka qenë negative vlerësimi në reformat që janë bërë në rende ligj, që është pak e çuditshme se kemi një mision shumë të madh të ULEX-it në Kosovë, i cili kushton shumë shtrajt, i cili ka qenë edhe duke monitoruar një pjesë, edhe duke ndihmuar një pjesë të rendit ligjit, po edhe ka pas kompetenca ekzekutive. Kështu që ky është një dështim i përbashkët me BE-n në fakt. Kështu që pak a shumë të gjitha fushat e tjera kanë qenë të vlerësuar si janë në hapat e parë të zhvillimit, mirë po në disa ka pas progres të moderum në ligje ose në strategji, po jo në implementim dhe në praktik. Shikues nderuar, kaq kishim kohë për sonte, ju mund na shkruani në kallxop.com. Nga unë Muhamet Hajrullahu, mirëmbëjtje.